Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek realiteti politik i krijuar në Republikën e Serbisë pas fitores së bujshme të presidentit Aleksandar Vuçić dhe të partisë së tij progresive serbe. Por njëkohësisht kjo u shoqërua me pakënaqësi të thella nga opozita dhe faktorë ndërkombëtar, sipas së cilëve zgjedhjet ishin të manipuluar. Për ta kuptuar këtë realitet, un kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Novi Sadi të jetë gazetari, analisti politik dhe lektori i gazetarisë në Universitetin e Novi Sadit, profesor Dinko Gruhonjić. Profesor Gruhonjić, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne. Faleminderit që më telefonuat. Profesor, një fitore masive për presidentin Vučić dhe partinë e tij progresive. Mbi 47% të votave fitoi, duke siguruar të gjitha vendet e nevojshme në parlament për të krijuar kështu qeverinë e tij njëpartiake. Ju e prisnit këtë rezultat? Yes, I expected these results because we have a very big problem with opposition parties and with their organizing. Po, i kam pritur këto rezultate sepse kemi një problem shumë të madh me partitë opozitare dhe organizimin. Sepse partia e Zotit Vučić është si makineria e përsosur, më kuptoni? Ka zgjatur për më shumë se 11 vjet ajo lloj makinerie dhe partia opozitare thjesht nuk ka përgjigjen e duhur për këtë makineri. Pra ky është problemi kryesor në Serbi, sepse thjesht nuk kanë alternativë politike. Nëse flitet për çështje vendimtare si problematika rajonale, si çështja e të ashtu quajturës Serbi e Madhe apo bota serbe, Crucial questions like regional problematics, like the question of so-called Great Serbia or Serbian world, if we talk about relations with... Nëse flasim për marrëdhëniet me Rusin, me Kinën, me Bashkimin Evropian, me Washingtonin, është shumë problematike. Nëse flasim për partinë e Vučić dhe qeverinë e tij, por flasim edhe për partitë kryesore opozitare në Serbi, të cilat janë që nuk janë fare të organizuara që të përpiqen të organizojnë votuesit dhe të mundin Vučić. Ky është problemi kryesor në Serbi. To try to organize voters and to beat Vučić. So that's the main problem in Serbia. Profesor Gruhonjić, në këtë studio, unë kam folur me disa deputet të partive opozitare, antar të koalicionit Serbia kundër dhunës. Edhe ata prisnin një performancë shumë më të mirë dhe për më tepër, thanë se do ta fitonin Beogradin, por as kjo nuk ndodhi. We will win Belgrade. Even that did not happen. Yes, it didn't happen, but they can't say this result is bad because they now... Po, nuk ndodhi, por nuk mund të thonë se ky është rezultati më i mirë sepse tani kanë më shumë se 23% nëse flasim për Serbinë në përgjithësi, dhe këto janë rezultatet më të mira të partive opozitare që nga fillimi i epokës së Vučić në Serbi. Pra ata prisnin të fitonin Beogradin, por dështuan dhe tani mendoj se e gabojnë, po përpiqen të organizojnë disa protesta. Fajsojnë Vučić që wrong things. They are trying to organize some protests. They are blaming Vučić that he Ka manipuluar. Po, që i ka vjedhur zgjedhjet, por mendoj se është tepër vonë për një fajsim të tillë. Pra ata dështuan sepse su organizuan në mënyrën e duhur. Nga ana tjetër kemi Partinë Progresive Serbe të Zotit Vučić, që është shumë mirë e organizuar, siç thash. Because on the other side we have Serbia Progressive Party of Mr. Vučić, who are very well organized, and as I said, that party is... Ajo parti është makineri e vërtet dhe nëse e keni atë lloj makinerie, detyra juaj kryesore është të organizoheni dhe të përpiqeni ta mundni. S'është as pak e lehtë, pra kanë dështuar, është fakt fatkeq. To beat that machine, and that's not easy at all. So they just failed, and that's fact, unfortunately.
Profesor Gruhonjic. Kuptoj. Profesor Gruhonjic, një tjetër pyetje do t'ishte, përse e kanë kaq të vështirë partitë opozitare ta shfrytëzojnë ndjenjën e pakënaqësisë që serbët kanë ndaj Vuçiçit, sidomos pas vrasjeve masive në shkolla, pas vrasjeve në Smederevo dhe shumë problemeve me të cilat përballen ata në jetën e tyre të përditshme. Ka patur gjithashtu 10 protesta në qytetet kryesore të Serbisë. Pra pyetja ime është, përse nuk e shfrytëzuan këtë partitë opozitare? Because they do not oppose a different policy toward Mr. Vučić policy. That's the main problem. So they are not courage enough to talk about, real problems if we talk about Serbia. Sepse nuk paraqesim politikë ndryshe nga ajo e zotit Vučić. Ky është problemi kryesor. Ata s'kan mjaftueshëm kuraj për të folur për problemet reale. Nëse flasim për propozimet e Serbisë në Ballkanin Perëndimor dhe në të gjithë Evropën, po përpiqen të përdorin energjinë e njerëzve. Ata gjithashtu, le të themi, vjedhin emrin e protestave qytetare Serbia kundër dhunës. Kjo nuk është politikisht e mençur. Pra po fajsojnë Vučić për korrupsion që është e vërtet. Po fajsojnë Vučić edhe për vjedhjen e zgjedhjeve që është gjithashtu e vërtet. Por kjo është e vërtet që nga fillimi. Është e vërtet që nga viti 2012, kur Vučić mori pushtetin. Ata kishin 11 vjet kohë për të korrigjuar gabimet e tyre dhe thjesht nuk e bën. To correct their mistakes, and they simply didn't do that. So the main question is why, and maybe I will sound like paranoid, but I'm not sure. Pra, pyetja kryesore është pse. Ndoshta do të dukem si paranojak, por nuk jam i sigurt se ata duan vërtet të vinë në pushtet. Ka shumë çështje të vështira në tryez. Nëse flisni për një të ardhme të Serbisë, një çështje rajonale, çështja për marrëdhëniet e Serbisë ndaj Moskës dhe zotit Putin kundrejt Kinës dhe Bashkimit Evropian. Kështu ata vizituan koalicioni Serbia kundër dhunës, vizitoi Bundestagun në Gjermani në fillim të dhjetorit dhe ata thanë se ata do të anulojnë çdo marrëveshje që ka firmosur zoti Vučić me Kosovën, me zotin Kurti. Pra, kjo nuk është lëvizje e mirë për të pasur aleat në Perëndim, sepse në Perëndim janë të shqetësuar për qëndrueshmërinë rajonale dhe asgjë tjetër. Në lidhje me Ballkanin Perëndimor dhe partitë opozitare, nuk kuptojnë ose thjesht nuk duan të jenë në pushtet, sepse nuk mund të marrin një përgjegjësi të tillë dhe thjesht po shtiren sikur janë opozit. Menduan se marrja e Beogradit do të ishte hapi i parë drejt rënies së Vučić, por dështuan edhe në Beograd fatkeqësisht. They are just, worried about regional stability and nothing else if we talk about Western Balkans. And opposition party don't understand, the opposition parties don't understand that or they simply don't want to be in power because, they can't take such responsibility and they are just pretending to be opposition. So probably they imagine that having Belgrade will be the first step toward Vučić's fall, but they failed also in Belgrade, unfortunately. Profesor Gruhonjic, teksa po lexoja materialet për intervistën tonë, më bëri përshtypje deklarata e Ministrisë së Jashtme të Gjermanisë, e cila ishte shumë e pakënaqur me zgjedhjet, po ashtu edhe vëzhguesit e OSBE-s, sepse kishin vërejtur friksim masiv të votuesve, blerje votash dhe përdorim të burimeve publike në dobi të Partisë Progresive. Pra duket se Perëndimi në një farë mënyre është seriozisht i shqetësuar për nivelin e demokracisë së shfaqur në zgjedhjet e fundit. Mendoni ju se kjo ka rëndësi, ose tani zgjedhjet kanë përfunduar dhe Vučići do të qëndrojë edhe 4 vite të tjera në pushtet i pashqetësuar? I also read the statement of Mr. Vladimir Bilčik. So he said that the elections went well. And that was a kind of holiday, he said, for Serbia, because we had, many voters. Kam lexuar edhe deklaratën e zotit Vladimir Bilčik. Ai tha se zgjedhjet shkuan mirë dhe kjo ishte një ditë e shenjtë për Serbinë, sepse kishim më shumë votues se më parë në sondazhe. Nuk jam i sigurt se Bashkimi Evropian do të këmbgul me parregullsi.
që janë shumë të dukshme, I dim ato pa rregullsi në zgjedhje siç thash prej 11 vitesh. Pra nuk është ndonjë gjë e re, por nuk jam I sigurt që Bashkimi Evropian dhe Brukseli do të thonë, në rregull, mjaft më me zotin Vučić, kemi të preferuar të rinj politik në Serbi, sepse në Serbi fatkeqësisht nuk ka figura aq të fortë sa zoti Vučić, që mund të jetë negociatori kryesor me perëndimin. We have new political favorites in Serbia because there is no, such strong figure, unfortunately, in Serbia, like Mr. Vučić, who can be, the man who will be the main negotiator with the West. I see. Profesor Gruhonjic. Kuptoj. Profesor Gruhonjic, para disa ditësh, kryeministri I Republikës së Serbisë dhe qeveria e Serbisë I dërguan një letër Bashkimit Evropian duke nënvizuar mesazhin: ne do ta mbrojmë Kosovën si pjesë e Serbisë dhe do të vazhdojmë rrugën tonë europiane drejt Bashkimit Evropian. Por këto dy koncepte bien ndesh me njëri tjetrin. Si e shihni ju këtë situatë në këtë moment? A ishte më shumë retorike brendshme për të fituar zgjedhjet, apo këtë mendojnë seriozisht Vučići, Brnabići dhe të tjerë për marrëdhëniet me Kosovën, si dhe me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë edhe garantuesit e këtyre negociatave? And the United States, which are the guarantors of these negotiations. I would say that Kosovo is for, I don't know, 150 years is always an excuse and manipulation here in political life in Serbia. That statement and that letter is very... Do të thosha se Kosova ka qenë për 150 vjet gjithmonë një justifikim për manipulim këtu në jetën politike në Serbi. Ajo deklaratë dhe ajo letër është shumë paradoksale. Në jetën reale është e pamundur të ketë qëndrime të tilla ndaj Kosovës, pavarësisë dhe gjithashtu ndaj Bashkimit Evropian. Mendoj se qeveria e Serbisë po pret për të parë si do të zhvillohet situata politike vitin e ardhshëm, sepse po shpresojnë që zoti Putin do të fitojë luftën në Ukrainë, gjithashtu se zoti Trump do të fitojë zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara dhe kanë të drejtë kur mendojnë se e gjithë bota në ditët e sotme është një lloj rrëmuje dhe ata po e përdorin këtë rrëmujë për të siguruar veten atë pozitë dhe pozitën në Serbi, për të qenë si Hungaria në Bashkimin Evropian, për të qenë vendi Putin në zemër të Evropës. Nowadays it's kind of mess, and they are using that kind of mess to situate themselves in that position, and the position is Serbia to be just like Hungary in European Union, to be Putin's country in the heart of Europe. Professor Gruhonjic, the Prime Minister of the Republic... Profesor Gruhonjic, kryeministri I Republikës së Kosovës, e ka përmendur shumë herë se është gati ta firmos marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit, ndërsa presidenti Vučić e ka pranuar atë në parim, por ka refuzuar ta nënshkruaj. Tani që zoti Kurti e ka pranuar draft versionin e ri të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbet në Kosovë, duket sikur presioni është mbi presidentin Vučić për të vepruar, pra për ta njohur de jure apo de facto pavarësinë e Kosovës. Si e shihni ju këtë nyje të fortë? It will be interesting. Mr. Bilček also said that now it's time for Serbia not to have another, elections, because in Serbia we have elections almost every year. But now it's time for Serbia to make crucial... Do të jetë interesante, zoti Bilčik tha se tani është koha që Serbia të mos ketë zgjedhje të tjera, sepse në Serbi kemi zgjedhje pothuajse çdo vit, por tani është koha që Serbia të marrë vendime thelbësore dhe kur Bashkimi Evropian dhe Brukseli thanë se duhen të marrin vendime thelbësore, nënkuptojnë vendime rreth Kosovës. Ndoshta ata nuk do të tolerojnë një vonesë tjetër të zotit Vučić. Megjithatë, zoti Vučić, siç e thash edhe më parë, thjesht s'ka opozit në këtë drejtim. Pra, pothuajse gjithë skena politike është e manipuluar me çështjen e Kosovës. Ne mund të presim më shumë presion nga Brukseli ndaj zotit Vučić. Në radhë të parë presion ekonomik, sepse presioni ekonomik dhe një lloj sanksioni ndaj Serbisë është për herë teknikë mirë për të ushtruar më shumë presion.
dhe për të pasur më në fund disa lëshime nga zyrtarët e Beogradit. It's always, a good technique to put more pressure and to get, some finally to get some concessions from official Belgrade. Profesor Gruhonjić, më tërhoqi shumë vëmendjen momenti kur presidenti Vučić mbajti fjalimin e tij të fitores nga selia e Partisë Progresive. Në njërën anë ishte zoti Milorad Dodik, lideri i serbëve të Bosnjës, dhe nga ana tjetër ishte Andrija Mandić, kryetari aktual i Parlamentit të Malit të Zi. A është ky mesazh shumë i dukshëm se prioritet kryesor për presidentin Vučić do të jetë bota serbe? President Vučić would be the Serbian world? Yes, it is. Yes, it is. That's another proof. Because the story is to how to unite, Serbia with entity. Po, është. Kjo është një provë tjetër, e dini, sepse historia është si të bashkojë Serbia entitetet e saj në Bosnjë-Hercegovinë, e cila i quan Republika Serbe. Gjithashtu në Mal të Zi. Zoti Vučić mendon se do të jetë një lloj shlyerje për pavarësinë e Kosovës, por për fat të keq, e dim shumë mirë çfarë do të thotë në jetën reale. Pra nëse dikush përpiqet të lëvizë në një mënyrë të tillë, do të kemi një luftë tjetër në Ballkanin Perëndimor. What does it mean in real life? So if anybody try to move such in such way, we will have another war in the Western Balkans. But do you think that this project... A mendoni se ky projekt, pra bota serbe, pikërisht nga mënyra se si e shpjeguat ju, profesor Gruhonjić, do të tolerohet nga Perëndimi, i cili, siç e përmendëm më herët, është i përfshirë seriozisht në një konflikt ushtarak në Ukrainë dhe në një konflikt tjetër serioz në Gaza. Një situatë tjetër shpërthyese në Ballkan duhet të jetë krejtësisht jashtë çdo lloj interesi të tyre për momentin. Of their mind at the moment. But I just want to remind you that on the end of September, we had an attempt to provoke a war from Belgrade. So on the northern Kosovo, Dua t'ju kujtoj vetëm se në fund të shtatorit kishim përpjekje për të provokuar një luftë nga Beogradi. U organizuan në veriun e Kosovës dhe Vučić e di me siguri për atë grupin terrorist në veriun e Kosovës dhe ka argumente thelbësore. Nëse dikush ka ende disa iluzione për qëllimet e Vučić drejt Ballkanit Perëndimor, nuk jam i sigurt fatkeqësisht çdo të thot fjala perëndim sot. Sepse mendoj se Ballkani Perëndimor ka ende një lloj iluzionesh nga lufta e ftohtë që e ndajnë botën e perëndimit dhe të lindjes, kështu që nuk di si të ta them, por her pas here mendoj se politikanët perëndimor të Ballkanit Perëndimor, kjo është përshtypja ime, po aktrojnë si përfaqësues rus, për t'u treguar ironik në Ballkanin Perëndimor, sidomos në lidhje me autokracinë e zotit Vučić. We can, divide the world on the west and the east. So I don't know how to say that, but from time to time, I just think that Western politicians on the Western Balkans, that's my impression, are acting like Russian proxies, to be ironic, on the Western Balkans, especially if we talk about relations, their relations toward Mr. Vučić autocracy. So Mr. Vučić is not a garant. Zoti Vučić nuk është garanci për paqe dhe qëndrueshmëri në rajon dhe ata e kanë fjalën për perëndimin, bën të njëjtin si me zotin Milošević dhe mbaj mend atë gabim pas ditës së marrëveshjes. Përmendën zotin Milošević si faktor qëndrueshmërie dhe paqe në rajon, fundi i asaj politike ishte shumë i trisht për të gjithë ne. Thuaj se 1 milion njerëz u përjashtuan nga Kosova dhe Serbia po bombardohej nga NATO. Mendoj se nëse perëndimi ndjek po atë politik me zotin Vučić, mund të presim pothuajse të njëjtin skenar fatkeqësisht. Were expelled from Kosovo and Serbia was bombing by NATO. So
I think if they proceed from the West, that policy of detente to Mr. Vučić, we can expect almost the same screenplay, unfortunately. I see. Professor Grujić, while you were talking about President Vučić, I was reminded of a sentence that... Kuptoj. Profesor Grujić, teksa po flisnit për presidentin Vučić, mu kujtua një fjali që më tha analisti i respektuar serb Dušan Janjić. Sipas tij, plagosja e ushtarëve të këforit nga banditët serb në Zveçan në Qershor, në veri të Kosovës pra, sulmi terrorist në Banjsk, siç e përmendët, dhe pranimi nga Kurti i asociacionit të komunave me shumicë serbe e ka ndryshuar rrënjësisht perceptimin, duke e shndruar atë nga zgjidhsi i problemit në vetë problemin, pikërisht në syt e komunitetit ndërkombëtar. A e keni dhe ju këtë interpretim? The problem solver to the problem itself in the eyes of the international community. Do you share his perspective? I can just say that I hope so, but I'm not sure, because as I said before, they simply don't have another person in Serbia. Mund të them vetëm se kështu shpresoj, por nuk jam i sigurt sepse siç thash më parë, thjesht nuk kanë një person tjetër në Serbi që mund të jetë negociator, që mund të ketë mjaft fuqi dhe mjaftueshëm mbështetës për disa politika të ndryshme, dhe ky është problemi kryesor. Unë do të pres, siç thash, më shumë presion ndaj Vučić, por tani për tani nuk pres që perëndimi do të shtyjë në drejtim për të ndryshuar Vučić me një person tjetër në Serbi, thjesht sepse nuk ka një person tjetër në Serbi me ndikim të tillë politik si zoti Vučić. Pra një situatë paradoksale, por pres më shumë presion, kryesisht ekonomik drejt zotit Vučić. So kind of paradoxical situation, but I expect more pressure on the first place, economical pressure towards Mr. Vučić. As you know, Professor Grujić, when Prime Siç e dini, profesor Grujić, kur kryeministri i Kosovës Albin Kurti dërgoi forcat policore në veri për të shoqëruar kryebashkiakët e sapo zgjedhur të komunave, komuniteti ndërkombëtar ndërhyri dhe e sanksionoi Kosovën. Tani duket sikur zoti Kurti e ka pranuar asociacionit dhe duket se komuniteti ndërkombëtar është i kënaqur me çka po ofron ai. A mendoni ju se do të ketë më shumë presion mbi Vučićin, sepse shtyllat e marrëveshjes së Brukselit dhe të aneksit të Ohrit janë të qarta, asociacioni në një anë dhe njohja nga ana tjetër, e cila do të sillte paqe dhe stabilitet në rajon. The association on one side and the recognition on the other side, which will bring peace and stability in the region. That move of international community toward Kurti was very cynical move, because Kurti is not a problem for regional stability. Kosovo is not a problem. Kjo është lëvizje e komunitetit ndërkombëtar kundrejt Kurtit, ishte një lëvizje shumë cinike sepse Kurti s'është problem për qëndrueshmërinë rajonale. Kosova s'është problem për paqen në rajon. Kosovarët thjesht po përpiqen të jetojnë jetën e tyre. Ata thjesht, si të thuash, ata nuk i rrezikojnë vendet fqinje. Këtë nuk mund ta themi për Serbinë. Serbia i ka rrezikuar vendet fqinje prej 35 vitesh dhe jam i sigurt se zoti Vučić do të përpiqet të gjejë më shumë kohë dhe do të përpiqet të manipulojë me perëndimin dhe I'm sure that Mr. Vučić will try to buy more time and to try to manipulate with the West. A do ta pranoj perëndimi profesor Grujić? Do ta pranoj perëndimi nga ai? No, I hope no. I hope no, but Jo, shpresoj se jo, por nuk jam i sigurt, sepse siç thash, nuk jam i sigurt çfarë do të thotë perëndim sot. A kanë vetëm taktik apo kanë ndonjë plan strategjik me Ballkanin Perëndimor? Kështu që nuk e di, ndoshta kemi pasur edhe historinë për ndarjen e Ballkanit Perëndimor në 3 sfera nacionaliste si Serbia, Kroacia dhe Shqipëria, që ka shumë rëndësi nëse dikush nga perëndimi mendon për atë skenar. Nuk jam i sigurt, mund të them vetëm se shpresoj se koha dhe shtyrja e zotit Vučić
thjesht po mbaron. Shpresoj se do të gjejnë një njohje reale se mjetet kryesore për qëndrueshmëri në Ballkan është të bëhet më shumë presion ndaj Serbisë, jo të mbështetet ajo politike çmendur e botës serbe dhe thjesht për t'ia kujtuar vetes ç'bën me zotin Milošević dhe cili ishte rezultati përfundimtar. I hope that Vuçić's time and Vuçić's delay is simply running out, and I just hope that they will finally recognize that the main weapon for the stability on the Balkans is to put more pressure on Serbia, not to support that crazy policy of Serbian world, and simply just to remind themselves what they did with Mr. Milošević and what was the final result. Është shumë interesante, profesor Gruhonjić, që përmendët Slobodan Miloševićin, sepse në këtë studio unë pata një intervistë interesante me ish presidentin e Kroacisë Stipe Mesić dhe ai saktësisht tha: shoqëria serbe nuk e bëri atë që bën gjermanët pas luftës së dytë botërore. Serbët ende e akuzojnë Miloševićin, jo pse e nisi luftën, por sepse nuk e fitoi luftën. Mendoj se ky mesazh duhet të jetë i qartë tani për perëndimin, sepse bota serbe, siç e shpjeguat ju sakt, është një version tjetër i luftës që ndodhi në vitet 90 në Ballkan. Yeah. And now in Serbia we have how to say nationalism consensus about that, and you can see if you talk about Po. Tani në Serbi kemi, si të themi, nacionalizëm, konsensus për këtë. Mund ta shihni nëse flisni për rezultatet e zgjedhjeve. Cilët do t'jenë antarët e parlamentit? Kemi 250 deputet dhe mendoj se më shumë se 240 janë kundër planit evropian për Kosovën. Nuk e kujtoj se edhe zoti Milošević kishte mbështetje kaq të madhe nga pothuajse çdo parti, ose nga njerëzit e tij dhe politika nacionaliste. Dhe zoti Vučić për 11 vjet po synon drejt nacionalizimit, po përpiqet të zgjojë traumën e humbjes së luftës në vitet 90. Zoti Mesić ka shumë të drejtë kur tha se serbët e harrojnë Miloševićin jo sepse organizoi luftra, por sepse e humbi luftën. Thjesht duan hakmarrje dhe kjo është shumë e rrezikshme. To wake up, trauma of losing wars from 90s, and Mr. Mesić is completely right when he said that Serbs hate Milošević, not because he organized wars, but because he lost 4 wars, and they simply want revenge, and that's very dangerous. I see. Profesor Gruhonjić, Kuptoj. Profesor Gruhonjić, teksa po i afrohemi fundit të këtij programi, përmendët në përgjigjet tuaja faktin që presidenti serb ka qenë mjaft i suksesshëm për të zhvilluar marrëdhënie shumë të ngushta me Rusinë, me Kinën dhe me fuqi të tjera jo dashamirëse të perëndimit. Në të njëjtën kohë, mesazhi që ai jep në Bruksel dhe kudo tjetër është se dëshiron që Serbia të antarësohet në Bashkimin Evropian. Sipas jush, a mendoni se perëndimi do të vazhdojë ta tolerojë këtë qëndrim të uljes në dy karige gjatë këtyre momenteve vendimtare ndërkombëtare që po kalon bota momentalisht? These crucial crucial moments that the world is going through at the moment. If they want another war, and if they were that another Putin's success to make a mess in Europe, they will proceed to support Mr. Vučić. Nëse duan një luftë tjetër dhe nëse duan një tjetër sukses të Putin për të bërë rrëmuj në Evropë, do të vazhdojnë të mbështesin politikën e zotit Vučić pa asnjë sankcion. Do të vijojnë të mbështetin ironikisht politikën serbe, që duan të futen në Bashkimin Evropian, por me mënyrën serbe. Kjo sigurisht që s'është e mundur, pra varet nga qëndrimi i Bashkimit Evropian. Pra nëse duan vërtet të parandalojnë një tjetër konflikt në zemër të Evropës, do të veprojnë kundër zotit Vučić dhe zyrtarëve në Beograd dhe do t'i vënë disa sanksione ekonomike ndaj tij. Mr. Vučić and official Belgrade, and they will put some sanctions, economical sanctions on him.
Profesor Dinko Gruhonjić, shumë faleminderit vërtet zotëri që ndat pikpamjet tuaja dhe kohën tuaj me ne. Është një kënaqësi e madhe t'ju kem në program. Faleminderit. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.